rëndësishme. Ndërkohë kam lexuar që jeni edhe pjesë e ekipit të famshëm të garave Natural Racing Team. Sa të mbështetur ndjeni në këtë sipërmarrje tuaj për të ngritur sportet motorike në nivelet që i takojnë? Shumë i mbështetur, kam fatmirësisht që kur kam filluar me të garoj me ta, me çunat, me Dorin apo me Mantin, që janë dy personat që kanë qenë më afër me, por edhe gjithë çunat e tjerë, kanë qenë, nuk di çfarë them, mbështetja më e madhe, sepse të kesh një eksperiencë 20 vjeçare, siç vin ata, pra nga 2005-a që garojnë në garat rally, madje dhe kjo është java e 24 orëve, rally është një garë që zhvillohet 24 orë dhe fillon ditën e shtunë. Dhe të kesh gjithë eksperiencë në dispozicion dhe le të themi në formatin më të mirë, për mua është një ekskluzivitet që mendoj që e ka merituar duke arritur edhe këtë rezultat, duke u shpallur kampion unë dhe ekipi dhe gjithë çunat së bashku. E qartë. Me Gentianin, për gjithë ata që na ndjekin, bisedën e kishim programuar, menduar pak ditë më parë, megjithatë u postua sepse pati një intervistë më të rëndësishme në një podcast me kryeministrin Rama, dhe më shumë se sa për komunikimin dhe bashkëbisedimin me të, unë doja të pyesja edhe për mbështetjen apo pse jo edhe për premtimet që mund të kesh marrë nga zoti Rama në emër të qeverisë sigurisht për të ardhmen. Ka qenë formati i podcasti dhe formati se si u zhvilluat e ishte të flasim me ti dhe ishte më shumë do më dhënë diçka e thjesht dhe për të diskutuar mbi arritjet e mia si garuas, por dhe si profesor universiteti, por nuk është se patëm mundësi të diskutonin për mbështetjen e motorsportit, pra më shumë nuk ishte në konfigurimin e kryeministit, por ishte në konfigurimin e podcastit. Okay. Nuk pati premtime? Jo, asë nuk i kërkova, asë nuk më dha premtime, por sigurisht që Ministria e Arsimit dhe Sportit në këtë kontekst ka qenë pak të në këtë dialogun që kam pasur, diskutimet që kam pasur tani, ka qenë shumë pozitive edhe në kuadrin e shpërblimeve të sportistëve elitar. Ne kemi një VKM shumë të mirë të 2021-shit, ku trajton të gjithë sportistët që arrinë rezultate botërore, europiane, balkanike, olimpike, dhe kanë shpërblime për mua shumë të rëndësishme dhe që na bëjnë neve të motivuar për të vazhduar dhe më tej, sidomos me sportin tim që ka kosto dhe kërkon një, le të themi, një energji dhe financim shumë të madhë. Ok. Kështu që një kampion... Ka qenë pozitive e gjitha. Ok. Mjaftueshëm paktën për të patur nesër ndoshta një... Për të vizur gjithë, le të themi, halkat e tjera. Ok. Një kampion Europe, çfarë mund të ketë objektiv të radhës? Të konfirmojmë titullin prapë, ta rikonfirmojmë titullin prapë, të jemi, vazhdojmë prapë të jemi kampion, ose të kemi një makina akoma dhe më të mirë, më performante. Pra ne, deri tani jemi me një Formula 3, por mund të marim dhe një Formula 2. Pra një makinë më të shpejt, më aerodinamik, më komplekse, me performansë më të lartë, me sfidë më të madhe. Pra sfida për të dhënë një makinë tjetër, si që është për shumë makina e konkurentit tonë, le temi historik, Lazio Shacë, një Formula 2 shumë e komplikuar dhe shumë e shpejt. Kështu që mund tjetë një makinë më e mirë për vitin tjetër, sponsor më të rëndësishëm, më konsistent. Se kosto, besoj, është e rëzakonshme për shkuar nga 3-shit e këdyshi? Po, e jazakonshme të thoja, është një tjetër bot, Formula 2, për më sfolu pasaj për Formula 2, është e pa konceptushme për neve, por tu mund kemi, do më thënë, me këtë rezultat mund kemi më shumë support nga, le të themi, nga gjithë aktorë.